Për të ardhmen tonë dhe fëmijëve tanë, ne, Partia Demokratike e Kosovës, në krye me Zotin Çica, inxhinierin dhe zyrtarin Shqipian. Numër 16, Fadel Donoglava, metalor biznesat. Numër 26, Armand Kozhani, magjistër shkencë. Se, ajo që është kompetencë e kryetarit komunës dhe administratës komunale, është një vendimarrje e cila është transparente edhe barabartë. Kush është më i miri, kush është më i apti, ai do të ketë perspektivë edhe të punësim. Këtë do ta bëj Ismet Hajrullah dhe çdo kryetar i komunave ku veç Partia Demokratike e Kosovës. Unë po e shoh edhe kam dëgju kjo ky vend banim ku jemi ka qenë një qytetë. Ka shumë kapacitete zhvillimore. Kena parasysh vetë në aspektin turistik. Me arkitekturën cilën e ka, mund të jetë shumë për para. Mund të jetë shumë për para Janiva, mund të jetë shumë për para Lipjani. Nuk ka parti tjetër politike, tjeni cikur, batë në këtë mesaj për gjithë qytetarët e komunës e Lipjanit. Nuk ka kryetarë si mundet të realizojë projekte ma shumë se Ismet Hajrullah për komunën e Lipjanit. Janiva, sigur se shala, sigur se gadimja, sigur se gjithë fshatrat, komuna e Lipjanit do të rajtuam barabarsisht, po nuk do të ketë dënime, do të ketë investime për gjithë ato, e veçanërisht këto vende cilat, pa mdyshe, janë turpi i qeverisës komunale 4 vjeçare, duke i lënë pa investime, duke i lënë mshiren e fatit, a që ma të piti për, po flasë për këtë ambient i cili, më lirish mund të aquajmë, ka qenë një qytetë e cila është krahasuar me vetë qendrën e Lipjanit. Shkolla reformatore, çlirimtare dhe modernizuese e Partisë Demokratike të Kosovës dhe shkolla e vjetër shantazhuese dhe korruptive e Lirisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit. Me gjithë respekti për kandidatët tjerë, me përjashtim të kandidatit të DKs, të gjithë të tjerët janë fryte të Partisë Demokratike. Edhe kroat kam thonë gjuhë shqipe. Gjithë, po. Shqip kam thonë, janë dhe palit që thonë që gjuhë shqipe. Ka thonë. Ta theksoj si fakt, kjo ndërtesë ndërtuar në kohën kur kryeministri ka qenë Bajram Recepi, me një vizitë me ardhjën e tij, është një shenjë shumë e mirë, Liri Bajram Recepi, të e ditë e rëndësinë, ka dhe si personalitet si li ka qenë, por kryetari aktual, cili do tjerë nga institutetori, Ismet Hajrullahu, duhet të funksionalizoj këtë shtëpi, do më thonë se historike, në një kuptimësi, duke sjellur edhe artefaktet historike, në mënyrën që të kenë mundësi vizitor ta njohin edhe më mirë gjeneratat e reja, punën dhe sakrificën e atë shtjefën gjithshuvit.